Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi live në televizionin 7 me emisionin Zanat. 35 marsit që u shënua me marshim e protest për më shumë barazi gjinore, u njoftua si një vajzë vogël 13 vjeçare, dyshohet se u përdhunua nga dy burra. Ajo ishte lajmëruar si zhdukur e pastaj u kuptua se ajo mund të jetë dhunuar seksualisht. Një dhunë e tillë ndaj grave dhe vajzave vjen kryesisht si pasojë mungesës së dijes për liritë dhe të drejtat e grave dhe të fëmijëve. Patriarkati e ushen idenë se gruaja është preh, gjah i litë shumë i burav, duke mirë mbajtur një kulturë që gruan e sheh si shumë, më shumë si objekt e jo si qenje me të drejta. Gati në se cilin rast të dhunës seksuale, femicidit e të tjera format të dhunës ndaj grave, vrehet tendenca për t'i fajsuar viktimat. Edhe kur dhunohet gruaja, ajo është fajtore. Edhe kur rrahet, prapë gruaja është fajtore. Edhe kur vritet sërish shoqëria, kryesisht burra, kryesisht burrat gjen argumente për të fajsuar viktimën. Çfarë do e sido që të ndodhë, gruaja është fajtori kujdesar e asnjëherë nuk llogaritet si viktimë. Gjithashtu, për përdhunimet në martesë, hotele e motele zakonisht fajsohen gratë, që janë pothuajse gjithmonë viktimat. Majdhe për me keq, përdhunimet në vendet e tilla as nuk i konsiderojnë si përdhunime e krime, por si diçka normale. Gjithashtu duhet potencuar se në shoqërinë tonë, si shoqëri konservatore patriarkale, mungon njohuria, shpesh edhe njohuria bazike që lidhet me seksualitetin njerëzor, duke përfshirë anatominë seksuale të njerëzit, aktivitetin seksual, riprodhimin, seksin e sigurt e kontrollin e lindjes, shëndetin seksual, shëndetin riprodhues dhe moshën e pëlqimit, që kjo është një ndër më të rëndësishme. Edhe për ta diskutuar këtë temë, pra temën sa jemi të edukuar seksualisht në shoqëri, në studio kam Jacqueline Lekatari, cila ka ardhur nga Tirana. Faleminderit Jacqueline që je këtu. Faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi me të pa sot. Kënaqësia e imi, më pëlqen shumë emisioni juaj dhe shpresoj që të jetë sa më jetë gjatë. Është një pilulë shumë e bukur. Pilul feminizmi fantastike që i duhet edhe Kosovës edhe Shqipërisë. E po që kjo është një lërtim që mu sinqeresht në bënë shumë lumtur dhe më jep ma shumë motivim me vazhdu zhutja dhe me trajtu tema transishme si të kësaj natyre. Me mua është edhe Miranda, panelisja ju në përhershme, mirë se erdhe Miranda. Mirë se gjitha. Shëngulli, panelisja ju, mirë se erdhe Shëngull. Mirë se gjitha, knaci gjithmonë. Panderet, Rita. Mirë se erdhe Rita. Dhe Paulina, mirë se vjen Paulina. Mirë se gjeta. Sot nuk kanë djemra. Sepse Paulina gjithmonë na kërkon edhe djemrën e burrit. Por mos më dalë të dy djemrat e mi, zona na na thirrën emra gjitha. Kështu që u ashkultova emrat. Po publiku e sot. Jacqueline, siç e thash edhe më herët, deri sa ka raste shumë raste edhe të dhunës, por nuk do të ndalemi vetëm të dhuna, të marrëdhënies seksuale edhe me dhunë ose të çfarë do tjetër apo të diskriminimeve të formave të ndryshme. Ne sot do doja që të ndalemi pak te ajo në përgjithësi. Sa jemi të edukuar seksualisht ne si shoqëri? Që ne të kuptojmë se sa jemi të... Qa është edukimi seksual, në fakt edukata seksuale, këtë ta themi, ta sharojmë. Gjëja kryesore që të gjithë ata që na ndjekin duhet kuptojnë është që edukimi seksual nuk është një tutorial se si të kryej marrëdhënie seksuale. Kjo është gjë e parë dhe unë mendoj që duhet nënvizuar. Është shumë e rëndësishme, edukimi seksual nuk është tutorial. Po sepse kur e bëra lajmërimin e temës, të gjithë shumë një shumicë komente që ishin, hajt na tregoni se si e bëni ju. Jo. Pra që edukimi seksual nuk ka të bëjë fare. Sigurisht që flasim edhe për mënyrën se si raportohemi seksualisht, por edukimi seksual edhe një herë po e them kështu, nuk është tutorial se si të kryejmë marrëdhënie seksuale. Ndoshta të gjithë ata që na dëgjojnë e kuptojnë. Po çfarë është edukimi seksual? Unë dhe jo vetëm unë, po të gjitha organizatat me rëndësi në botë, por edhe UNESCO e cila trajton vetëm të drejtat e fëmijëve dhe UN-i e cila e ka përfshirë seksualitetin në UN 2030, pra le të themi dinamikat apo projektimi që vendet evropiane duan të arrijnë në shtetet e tyre për vitin 2030, përfshin dhe seksualitetin dhe mënyrën se si ne duhet të edukojmë. Dhe çfarë është edukimi seksual? Janë ato njohuri dhe dije, të cilat kanë të bëjnë me
njohuri mbi kondicionin, mbi njohuri fizike, njohuri mbi afeksionin dhe njohuri sociale mbi seksualitetin. Edukimi seksual është një e drejtë që i takon fëmijëve, sepse ne jemi qenie seksuale që nga momenti që lindim deri në momentin që vdesin, që i takon vajzave të reja, që i takon grave, që i takon djemve dhe burrave. Edukimi seksual nuk na mëson se si të kryejmë marrëdhënie seksuale, por na mëson gjëra shumë të rëndësishme para punës, si të rritemi si adult të shëndetshëm, si të njohim të drejtat tona dhe të zbatojmë të drejtat tona deri në fund të jetës, si të raportohemi me të tjerët, se çfarë është orientimi seksual, se çfarë është identiteti gjinor, se çfarë është e drejta e komunitetit LGBT, se çfarë është higjiena, se çfarë është parandalimi, përdorimi i barnave të cilat ndihmojnë kundër sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, se çfarë është riprodhimi, se çfarë është mënyra se si ne duhet të respektojmë veten, trupin ton, por edhe duhet të hymë dhe të përgatitemi për një marrëdhënie shoqërore dhe për një marrëdhënie seksuale. Dhe detyra e edukimit seksual është që ti formësoj dhe ti japi të gjitha këto njohuri dhe dije të rinjve dhe të rejave në mënyrë që shoqëria të jetë më e shëndetshme dhe në mënyrë që ne të gjithë të kuptojmë që veprimet dhe vendimet që ne marrim ndikojnë në jetën e tjerëve dhe bëjnë jetën e të tjerëve më të mirë, më të vlefshme, më të dinjitetshme apo më pak të vlefshme apo më pak të dinjitetshme. Fakti që ne në Shqipëri kemi 1 në 3 gratë të dhunuar, fakti që kemi një rritje të abortave tek adoleshentët 106 në vitin 2020 në Shqipëri, fakti që femicidet janë në rritje, fakti që numri i është rritur mosha e adoleshentëve të cilët angazhohen në marrëdhënie seksuale, këto janë të gjithë faktorë dhe elementë që na tregojnë që edukimi seksual i shoqërisë tonë është zero, i është lënë komplet rastësisë, i është lënë informacionit jo të saktë, jo të filtruar, jo shkencor në internet, dhe i është lënë dhe filmave për adult dhe filmave porno. Dhe kjo është shumë e rrezikshme sepse ne krijojmë një narrativ të gabuar në shoqëri dhe deformojmë mënyrën se si burrat, gratë, djemt, vajzat të rinë të këtij vendi përjetojnë seksualitetin. Edukimi seksual jo vetëm që i bën fëmijët që të angazhohen më vonë në marrëdhënie seksuale, por i mbron ata. Dhe nëse ju doni të mbroni fëmijët tuaj, gjëja e parë që duhet të kërkojmë ne si shoqëri është patjetër integrimi i edukimit seksual në shkolla, si lëndë shkollore, edhe që në kopësh. Sigurisht në bazë të informacioneve kognitive që fëmijët kanë, të përshtatshme për fëmijët në mosha të ndryshme. Miranda, nga kjo që tha Zhaku dhe del të shihet sepse edukimi seksual është tetë i rëndësishëm. Patjetër. Për shoqërinë. Mirë po, edhe në Kosovë, zakonisht kur flas për edukimin seksual, e marrin diçka si shumë e turpshme dhe refuzojnë që ta bëjnë. Pse është kjo, Miranda? Pse ne refuzojmë edukimin seksual, sidomos në shkolla, dhe është fatkeqësisht gjithmonë e lidhen me njëherë me idenë, jo ta bëjmë edukimin fetar. Pse i bëjmë këto dy lidhje? Tash kur po fliste edhe Jacqueline, veç më kujtoi një gjë që gjatë shkollës, në kohën kur kemi qenë ndoshta në klasën e 3 ose të 4, e vetmja gjë që na e kemi mësuar ndoshta për seksualitetin, që asë nuk ka të bëjmë e ne, në fakt, është procesi riprodhues të bimët, të lullet, theket, pistile, dhe ajo na ka bërë shumë e qesh në atë kohë, në ashtë se u kone vetë një gjë që na është lidhë paka shumë, po kur ka ardhë kohat e ato mësimet që kanë qenë për shëndetin riprodhues, për gratë, për nashta për njojën e anatomisë së njeriut, për organet gjenitale, gjithë qka tjetër ato faqe thjesht janë kalu, për mësuzve tanë. Qysh në klasën e 4, 5, nuk po fëmi ditë saksisht në cilën kohë ka qenë, po është diçka që është dashur me qenë qysh në shkollën fillore dhe nuk është bën ajherë. Thjesht ka qenë turpshme. Është turpshme. Dhe përtej që nuk ka qenë mundshme, përtej që nuk ka qenë mundshme më mësuan shkolla, është një temë tabu në familje. Prindrit u, nana. Do të thonë i vetmi sen që na e kemi një pak më herët para se më ardhë këtu në emision që veç tregova për çfarë teme kemi me diskutu me një shoqe që më tha, unë e vetë më sanë që e kumë njësë, dhe sa jom rritë dhe e kumë njofë pak a shumë vetën, është gjyshja që më ka thonë, ruje vetën poshtë. Qa do me thonë kja? A, që do me thonë? Thjeshtë, gratë, nështë që shumë është treqë, është dashë më imësu, janë sot, mendoj që një shumisë, nështë adhe në moshë madhore, që vishë nuk e njojnë trupin e vetë fillimisht, nuk e njojnë pjesë të trupin vetë, nuk e njojnë... Pse refuzojmë ta kemi edukimin seksual, Miranda? Është turpshme. Është turpshme. Fatkeqësisht. Të ne është të tërpshme, që
s'duhet jetë. A moralitet? Në është realitet. A mund të thënë një gjë rreth edukimit seksual dhe edukimit fetar, sepse kjo është një temë që... Ata lëmë vetëm pak pjesën me vonë, vetëm të marrë një mendim pak më shumë për edukimit, do të themi, sepse gjithmonë kur e përmendim me çështjen e edukimit seksual, më një herë vjen në pa edukimi fetar. Ne sikur tentojmë që ta zëvendësojmë, sikur njëra e rrezon tjetrën. Kështu që as njëra me tjetrën s'kan bën asgjë mes vetë. Jo, jo, zona, jo kanë bën, kanë bën. Do ta diskutojmë pjesën e edukimit me vonë. Do ta diskutojmë vetëm pas pak. Cilson si turpshme. Do ta diskutojmë pas pak. Shëngull, sa është e pranueshme te ne edukimi seksual? Sa dim ta bësh? Në shkolla nuk e kemi. Nuk e kemi apo nuk e kemi as në familje. Sa diskutohet në familjet tona? Mendoj që na vjen shumë kohë. Sa do që familjet tona, po flas paku për Kosovë, duken moderne, shumë të pakta janë ato familje që diskutojnë edhe në Prishtinë. Sepse Miranda dhe Shëngylli kanë luftën me Prishtinë dhe vendet e tjera. Edhe në Prishtinë, sa do moderne që mundemi me u duk, u mendoj që jemi shumë larga saj që me ullë fëmijun edhe me diskutu për seksin. Faktikisht, gjeneratat e reja, po dhe në kohën tem, po dhe tash, hynë direkt në një marrëdhënie seksuale pa e njoftë fillimisht as trupin e tyre. E kjo është shumë e dhimbshme. Si temë në shkollë duhet pa tjetër me u bo, 3 herë në javë, për me evitu edhe në Prishtinë. Mbas shto komente i kje edhe në Prishtinë. Po, duhet pa tjetër me hysi landë shumë e rëndësishme shkollore. Sa të një të në për shtepi, të do të kalëm pasaj të shkolla. Po se po që duhet me u diskutu, unë pravoj qatë sa moj me shty vetën edhe me diskutu me dy djemë të mi, me fmi të mi për seksin, sepse unë mene që shumë e rëndësishme me u diskutu me djalin e madhë komujt, me embri, me diskutu për seksin, me këtë voglin, pak ma problem. Po mundona me thy një tabu që e kom pasë unë shpejt, që me mu nuk ka folë kërkush saj përket marrëdhënie seksuale, ose saj përket që është duhet me njoftë njeriu trupin e vetë. Cikli kur më ka ardhë për herë të parë, unë se kom di qka është. Do të thotë, shumë cikli menstrual, kur më ka ardhë, nuk e ke di qka është, që nuk e marrë një uri. Cikli menstrual. Dhe që cili ka që të reagimi ju si fëmina të ko? Kom më ndu që nuk kom ditë me u pastru mirë, edhe kom fillu me kajtë, të shatë diqka nuk është në regullë me mu. E thjesht këtë sanu nuk kom vajza, kom djem, po si kur dhe të kisha pas vajza se një parës për cilin i kisha fol për ciklin menstrual. Kështu që a jemi largë, shumë sa do modern, edhe dveshun, edhe dalun që ne dukemi, po senet esenciale nuk i kemi në përshpia tonë. Nuk i kemi në përshpia tonë. Halon se kemi mbri unë mendoj. Rita, sa ndikon negativisht në shëqërin tonë, në gjitha shëqërit, po tash përflasim për shëqërin shqiptare, mos njoja e edukimit, mos pasja informacione sa përket edukimit seksual. Unë mendoj se shumica prej problemeve gjinore me cilat ne përballemi në shoqëri vijnë nga mungesa e edukimit seksual, i përmendëm pak më herët për dhunimet, po fillojmë aty po gjithçka tjetër, aborti, shtatzania, gjithçka vjen... Gjitha llojet e dhunës. Gjitha llojet e dhunës vijnë nga mungesa e edukimit seksual. Ajo që ne jemi lirë dhe të drejtat personit përballë. Ne nuk u japim lirinë fëmijëve, njerëzve të njohin veten e tyre seksualisht. Madje konsiderojmë të turpshme, u tha, vetë fakti që vazhdon edhe në Maqedoninë sot e kësaj dite të bëhet skip ajo pjesa e ato kapituit e anatomisë njeriut. Unë kam vllahun 13 vjeç dhe e kam bisedu vazhdimisht me të edhe më ka thënë që po edhe arsimtari ime ka bë skipat faqe. Kështu që është dashur që unë të ulem me të edhe ta bëj unë rolin arsimtarit në atë moment që ai të edukohet edhe të mos jetë, mos të ketë mangut informacion. Ajo që dua të them edhe që edhe unë dje e kam kuptuar në fakt si duhet, është që ne edukim seksual në shkolla kemi. E kemi në biologji të përfshirë. Thjesht, arsimtarët zgjedhin të mos e ligjërojnë të njëjtën, nuk e di si është në shtetet tjera, po në Maqedoni arsimtarët janë të lirë, kanë një përqindje lirie në përzgjedhjen e materialit që ata mund të ligjërojnë. Dhe zakonisht ajo që bëjnë skip, si thuhet në Shqip, ajo që anashkalojnë, te i kalojnë, është pikrisht ky kapitull. Unë në takova dje me një mësuese të biologjisë, sepse ajo që po tentoj të bëj unë momentalisht në Maqedoni, është të kryoj një platformë edukative, ku nxënësit këto njohuri që nuk i marrin në shkollat, mund t'i marrin jashtë saj, në mënyrë vullnetare, do me thënë dhe më paraqitjen e tyre, sepse ka shumë diskutime kundër përfshirjes së edukimit seksual, veçanërisht nga kisha në Maqedoni. Jo atë shumë gjamia, sa kisha është shumë e zëshme,
Dhe unë dje kuptova... Kundër edukimit seksual, kundër edukimit seksual kisha ortodokse në Maqedoni. Po pse fete kanë kaq problematike? Ose ta lëmë ta diskutojmë pjesën e ditë, sepse do doja do doja po, do doja që ti kushtonim një vëmendje të veçantë sa i përket festave edukimit seksual. Edi çka më tha një familjar i mi përpara se të vi këtu? Jo, më tha shumë përzihesh me hoxhallarët. Ata i kam sak. Pastaj se shumica e komenteve dhe mesazheve që i mora përderisa e njoftova temën për emisionin, po ku e gjete në Ramazan me diku. Unë nuk e kuptoj se çka ka të bëjë kjo çështje me Ramazanin, se çka ka të bëjë me çështje të tjera. Po nuk mund të kryejmë marrëdhënie seksuale gjatë kohës që agjerojnë. Po ne nuk po diskutojmë për mënyrën se zot si do të kryejnë në marrëdhënie seksuale. Ne dalin këto video pastaj zan edhe fundi ne jemi pasiftarët, jemi para sifirit edhe nëse ka diçka kështu. Këto video tona mund t'u aprishin Ramazanin nesër, pastaj po si dëgjojnë, a kupton? Paulina derisa u na dërgova sot Paulinës një temën që do ta diskutojmë fakt më herët. Paulina më nisi një foto që ishte viti 2008. Dhe më tregoj se si me moshatare të saj, kjo po e spjegante se të po informante rrëth edukimi seksual, sepse mungon në shkolla tona. Cële është ndikimi, Paulina, në shoqinin tonë dhe në vendin tonë, kjo munges e këti informacione? Në fakt, unë të dërgova një fotografi të vitin 2008 dhe sot në vitin 2024 jemi po aty, në vitin 2008, aty ku kam qenë unë me shoqërinë time në atë kohë dhe përmes një organizate jo qeveritare bënim këtë edukimin bashkëmoshatar që nënkupton të se unë ndishja disa trajnime ku merja informacione dhe pasaj të informacione i ndaja me shoqërinë dhe bashkëmoshatarët e mi. Dhe që ka mësonim ne, ne mësonim edhe nga profesionistët mjek të ndryshëm për shembull për sëmundje seksualisht e transmetueshme, për infeksione seksualisht e transmetueshme, si të mbrohemi, çfarë të bëjmë. Dhe më kujtohet se 1 dhjetor e shënon ditën botërore kundër HIV-AIDS-it dhe bënim aktivitete të ndryshme në qendrën e Pijës dhe në atë vit ne vendosëm me shpërndo kondom prezervativ në korzën e Pijës dhe reagimi njerëzve ka qenë njerëzakonisht i çuditshëm e sigurisht kur na njihte neve marr parasysh se jemi shoqëri e vogël. Por ndoshta fati im ka qenë në gjithë këtë situatë që babi im është punëtor i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, rrjedhimisht edhe kupton të rëndësinë e informimit që unë e bëja tek moshat e mi dhe kisha një lloj mirëkuptimi ta themi nga familja sepse nuk e mirëkuptonin edhe pjesën tjetër që bënin aktivitete të tilla. Pra po duhet të dalte ajo që është shoqëria, ajo e cila sigurisht se të stigmatizon në momentin që ti bën si shoqëria apo si rini aktivitete të tilla në përkrahje të ngritjes së vetdijes për të tilla probleme. E kur flasim për këto probleme, po duhet të dalte një vajzë e re, 23 vjeçare, me një sëmundje seksualisht të transmetueshme, e cila më kërkoi ndihmë për me referu tek një mjek, sepse në zonën intime ishte bërë e gjitha gunga, si pasoje infeksionit. Infeksioneve seksuale, për të thënë s'ka pasur një uri. Infeksionin të cilin ja kishte transmetu partneri saj, sepse kishin pasur marrëdhënie seksuale të pambrojtur rrjedhimisht, infeksioni kishte eskalu paksa, sepse ajo nuk është paraqit në stadin e paraqitjes së parë të simptomave, edhe normalisht i duhej ndihmë mjekësore pak më avancuar. Kështu që po duhet të dalë te mungesa e informacionit dhe të lashe të cilat i kemi jo vetëm tashmë si shoqëri, por edhe si individ dhe në aspektin e shëndetit. S'po flas e përmbledhët shumë mirë faktin që janë si pasoj dhunimet, pastaj ndoshta edhe mos respekti ndaj tjetrit kur tjetri duhet me vendos për trupin e vet, por duhemi me diskutuar dhe me ngrit shumë çështjen edhe në aspektin shëndetësor, se sa e rëndësishme është me e mbrojt shëndetin të gjithë këta të rinj të cilët kanë marrëdhënie seksuale të pambrojtura. Ende kemi të rinj të cilët mendojnë se HIV-si transmetohet nëse unë dhe rrit arrim kështu afër. Pra, kaq shumë ka mungesë informacioni. Kaq pak njohuri bazike kanë? Kaq pak njohuri bazike kanë për një sëmundje e cila tashmë është stërfol në gjithë botën për HIV-sin. Po nuk mendoja se e din se çfarë është. Jo, ndërsa në anën tjetër, sëmundje si sifilisi, gonorea, klamidia dhe të tjera, të cilat janë jashtëzakonisht rrezikshme nëse nuk trajtohen në kohë, i tejkalojnë, i anashkalojnë dhe i nënçmojnë në mungesë të guximit me fol me dikën për të lashën që e ka. A janë në Kosovë në rritje këto smundje transmetushme seksual, të seksualisht të transmetushme? Shiko, me thonë unë nëse është janë apo nuk janë në rritje, duhet me pas matje, po në bazë të asoj që unë shoh, sigurisht se janë problem
i cili nuk trajtohet, nuk trajtohet si duhet. Po, pra, unë e lexova, gonorea dhe sifilizi pashtë janë rritje. Dy sëmundje seksualisht të transmetueshme të cilat janë rritje. Por nëse më lejoni të them një gjë rreth sepse edukata seksuale shikohet si një shtrigë keqe ose si ai degenerimi që do shbëj familje tona tradicionale, hynore, shqiptare. Kështu ka ndodhur gjithmonë, që në krye të herës, kur edukimi seksual është integruar në përshkollat të vendeve evropiane, gjithmonë ka pasur një debat shumë të madh midis prindërve, midis udhëheqësve fetar dhe politikanëve. Por ajo që unë vërej, sidomos vitet e fundit, që ka një rrym të re, e cila është totalisht kundra të drejtave të njerëzit dhe zbatimit të edukimit seksual, më duket sikur kjo rrym më shumë dëshiron të mos lejoj zbatimin e të drejtave për grupe të caktuara që ekzistojnë në shoqëri, që janë komuniteti LGBT, që janë gratë. Se po duan ta ndalojnë, pse nuk po e pranojnë gjak. Këto janë hapat e parë, sepse edukimi seksual dhe liria e grave, por edhe liria e komunitetit LGBT shikohet si armiku më i madh i familjes tradicionale. Degenerimi i familjes tradicionale dhe i vlerave tradicionale dhe i vlerave patriarkale, dhe për të gjithë ata që nuk e dinë se çfarë do të thotë patriarkat, është kur në një familje apo në një shoqëri pushteti nuk është ndarë në mënyrë të barabartë midis burrit dhe gruas, por pushteti i takon burrit dhe ai burri mund të vendosë çfarë të dojë me gruan dhe me pjesar të tjerë të familjes. Dhe kur ne vendosim nëse fëmijët tan duhet të shkojnë në shkollë, kur duhet martohen, si duhet martohen, që mbas babait ato i takojnë burrit, sigurisht edukimi seksual do të është një pushtet, do të është një utopi, sigurisht do të bëjë një pushtet, por as nuk duhet folur sepse shikohet si një temë tabu e pisët, e cila është degenerim. Gjithashtu ne lidhim gjithmonë seksualitetin dhe edukimin seksual dhe marrëdhënien seksuale dhe çdo gjë ndërlidhim me organet tona gjinitale, të cilat janë të mbuluara, dhe prandaj ne mendojmë që seksualiteti apo seksi apo edukimi seksual janë tema tabu, të cilat janë të pista, duhet të mbulohen, të cilat duhet të mbulohen. Gjithashtu, po të shohim mënyrën se si morali dhe etika zhvillohen në shoqëri, do të vërejmë në kulturat e tjera që është janë ose kanunet, të cilat ndërtojnë vlerën dhe moralin në shoqëri, ose në kulturat e tjera është feja, feja judaiko-kristiane ose fetë kultura greke-romake. Ne shqiptarët, etikën dhe moralin tonë e kemi të krijuar nga kanuni, nga kanuni Lek Dukagjinit, nga kanuni Laboris, në të cilën gruaja, nëse të trathon, duhet të vendosësh plumbin aty në paj, sepse morali gruas për ne, siç e them unë, siç e thua edhe ti, gjendet mes këmbëve të gruas dhe i takon gruas që të mbajë moralin e gjithë familjes. Pra, të gjithë faktorët që na sjellin këtu janë faktor ekonomik, janë faktor social, janë faktor kulturor, janë faktor antropologjik. Duhet një studim shumë i mirë antropologjik për të kuptuar se ne pse ne shqiptarët jemi këta që jemi. Dhe gjithashtu do duhet një përballje midis shqiptarëve të Kosovës dhe shqiptarëve të Shqipërisë, të cilët ndonse kanë pasur shqiptarë. Jo, mendoj që janë në të njëjtin nivel. Madje edhe në Maqedoninë. Ajo që do doja unë shumë që të studiojë nga një antropolog do të ishte se si ka ndikuar ky izolimi 100 vjetar nën Serbi për shqiptarët e Kosovës, pra kjo dëshira për të mbajtur fort nacionalizmin dhe patriotizmin dhe vlerën e shqiptarisë, dhe duke mos lejuar që të hapeshin dhe të asimiloheshin, dhe nga ana tjetër ne të mbyllur nga vetvetja, nga armiku jon nga komunizmi, dhe gruaja e cila dukej sikur në periudhën komuniste u bë pjesë e shoqërisë, shkoi të punonte, u bë aktive, u bë ekonomikisht e pavarur, në të vërtetë ajo u bë skllavja e partisë dhe gruaja kaloi nga riprodhimi te prodhimi. Dhe kjo grua u bë dy fish skllave dhe u viktimizua dy herë. E para punës nga burri i shtëpisë dhe e dyta punës nga partia. Dhe ja ku jemi sot në këtë shoqëri e cila vlerat dhe antivlerat i kanë ndryshuar, e cila edukimin dhe kulturën ja ka lënë rastësisë, pa plane, afat shkurtra, afat mesme, afat gjata, por edukimin seksual sigur e lufton. Edukimin seksual e lufton, sepse edukimi seksual është armiku kryesor i traditës dhe të vlerave fetare dhe patriarkale. Dhe disa grupeve të caktuara. Nuk e di pse gjithmonë po shkojmë te ky trajtimi apo barazpeshimi nëse duhemi me pas në shkolla edukatën fetare apo edukatën seksuale, sikur nuk mund t'i kemi të dyat. Nëse ne dojmë e marrë një sistem të arsimit të mirëfillt, me marrë si shembull, konsidero se Finlanda e ka sistemin e arsimit më të mirë në botë. Edhe a dini se në Finlandë kanë edhe edukatën fetare dhe edukatën seksuale? Nuk ka edukim fetar në shkollë.
edukata fetare për cilën kërkohet me qenë Kosovë, nuk është edukata fetare, në fakt është edukata islame. Është një propagandë. Jo, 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 është ndryshe. Edukata fetare sot kur flasim për fe institucione. Feja do të më hyn në shkollë, cila veç feja islame. Nuk flitet për teologjinë për një institucion që është Ministria e Arsimit, e cila duhet më mbikëqyrë se çka do të thotë edukata fetare në shkollë. Në të cilën plan programimet kemi mësuar në cilën gjitha religjionet. A mendon që në shkolla do të thotë kam ardhur në pikë ku kam mësuar për krishterizmin, budizmin ose fe tjera? Absolutisht jo. Për parimet e mira. Ashtu kish dëshmë që kërkohet edukata vetore të na, çka kërkon? Kërkohet finon. Kërkohet mësosh parimet. Feja islame edhe parimet islame. Kjo kërkohet nga mos. Mjafton ta mësosh nga ana historike kulturore, skepse merr parimet e feve. Feja nuk parimet. Thotë historiku. Kaç. Kritën rregull. Por ti po thua që kemi me fol vetëm për islamin, edhe se në shkolla tona po tentojnë me feja islame në Kosovë, kërkohet të futet vetëm feja islame. Kemi qeveri, kemi po kritën rregull. Kan me su për të gjitha feja. Po flasim për një shoqëri që po i bën institucione, po kalon diçka me institucione, po flasim për institucion Paulina, çaj që nuk ta futas edukatë seksuale në shkollë. Po ideja është që to institucione me reflektu. Na jemi çaj njëti sistem që nuk kujdeset për edukatën seksuale. Në shkollë flasim çka i dësh me çet. Çka vetë afut fen edhe ka vetë mësu vetëm për fen islame. Shikoj, shikosh po të thotë Paulina, jo kjo është paragjykim. Është paragjykim. Në rrugimin e luleve, në gjatë. Është paragjykim të thonë që një institucion ka me fol vetëm për një fe. Më fal, unë mendoj që është shumë e ngushtë si ide që të kërkosh lirinë e një shoqërie dhe të mendosh që kjo shoqëri vlera dhe moralin e vet duhet ta bazojë te mësimet fetare. Nuk e thash ashtu. Unë ato po nuk kuptoj. So unë nuk mendoj që në vitin 2024 të citosh ka them unë nuk është e njëjta. Ashtu më erdhi mesazhi yt. Jo. Unë mendoj që edukata dhe kultura mund të merren në qindra mënyra të ndryshme, nëpërmjet teatrit, nëpërmjet kinemas, nëpërmjet librave. Ne sot jetojmë në kulturë humaniste ku në qendër të jetës, nuk kemi vetë jetën, po kemi njeriun. Dhe ndoshta me ardhjën e inteligjencës artificiale ne do shkojmë në një tjetër epokë që do jetë ajo e dataizmit, e atij që ka të dhënat. Ne mendoj që dhe mënyra se si ne duhet t'i edukojmë të rrit, duhet t'jetë konform shekullit në të cilit ne kemi lindur dhe jemi rritur dhe po zhvillohemi. Jo, dhe të mësosh për fe, nuk është në kundërshtim me shekullin, për fe po them. Për fe. Ashtu nuk është mësimi për fe, është mësimi për fe. Islame, tipo që ka ndryshim këtë në gëdi, një institucion. Këtë shembull që e ke. Ne po flasim për e përmendëm biologji. Falë, më shumë su, protekte dhe prodotë, se bimë të ishte njeri ju. Se të s'kishtë të s'kishtë të pikresh. E po pikresh, e po këtë po përse po të mine. Me po firje, me po firje, jo, shëqëria është ajo që të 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 fat kam religjion në fakt, është që e ora e religjonit dhe në orën e religjionit. Jo, nuk ka qenë teologji, teologjia është diçka tjetër. E kam bërë në Itali dhe mësohet mbi të gjitha religjionet. Dhe fakti që ti mëson historikun e të gjithave religjioneve të bën që ti mos kesh asnjë lloj fanatizmi ndaj religjonit di per se. Çka ka të bëjë kjo me një edukim si një pjesë të kulturës dhe të trashëgimisë së një etnie apo të një populli? Jo, do të flitet pak më shumë si histori, si trashëgimi e ngjashme. Por çfarë është hinduizmi? Por çka të ndikon të çka të ndikon të ne edukimin? Me parimin e gjithave, po të jesh njeri i mirë, të bësh mirë, jo, etjë. Ti nuk mendon se unë do të ndiej që pastaj pritet me parimin e Paulina. Atë po thoja, prandaj po thoja Paulina që ajo çka po ti insinuon, po thua që edukimi religjioz ty të bën njëri më të mirë. Unë nuk mendoj që është edukimi religjioz që ty të bën njëri më të mirë. Unë mendoj që ajo është një copë ose informacionit që ti të hapësh mendje dhe të jesh më pak fanatik në besimin tënd. Dhe të kuptosh, të lutem, më lart mbaroj. Dhe të kuptosh që nëse ti ke një Zot, ka miliarda njerëz të tjerë në botë që kanë zotra të tjerë. Njeriu ekziston prej më shumë se 250.000 vitash në këtë tokë dhe ka shpikur qindra mijëra zotra. Dhe është okay të besosh në zotra të ndryshëm, por nuk është okay të bazosh moralin dhe kulturën dhe parimet e mirësisë të një individi vetëm tek feja. Unë mendoj që është shumë e ngushtë. Po sepse përsëritet dhe kështu po vjen mesazhi yt. Tash të kuptohemi qartë. Që nëse themi se duam edukat fetare dhe edukat seksuale në shkollë, nuk ka kur gjotë keqe. Dhe këtë po e dëshmon një sistem arsimi që konsiderohet që është më i mirin botë. Pra që në ka Finlanda,
pse pra finlandezët nuk po bohen, as ekstremistas... Ne në Macedoni na u fut sistemi i Kembrigjit, ne nuk jemi të gatshëm të pranojmë një sistem të jashtëm për cilin nuk kemi kushte. Unë kam të kushte të duam për me i fut dy lëndë tjera në shkollë. Unë kam pas mësim besim në shkollë. Ne në Macedoni vazhdojmë të kemi mësim fetar. Unë kam mësu veç për islamin. Pa marë parasysh se si është plan programi. Po, qka mësohet, Rita? Qka mësohet, nga gjithë qka. Ashtu qka mësojnë në gjami, mësojnë edhe në shkollë. I kemi mësu lutjet fetare. I kemi mësu... Pikrisht. I kemi mësu... Kjo e lutje fetare në shkollë. Jo, që tregoj është mësimi mërë fjullë të dukata vetore. Jo, që tregoj praktikisht si realizohet. Së du duhet me thonë që ndodhë dhe në Kosovë njëjta. Unë jam shembul konkret, unë kam pas edukatë fetare. Se po besin që ndodhë Kosovë njëjta, ato i njopë shëshrin ku jemi. Lutëm, jë nëse buat një plan program i përcaktuar. Plan program ka qenë me mësu edhe organet të rëprodhuese të grave dhe të meshkujve në biologi. A u po. Sot kemi gra në moshën 30-40 vjeqë që thjesht nuk e din që kanali urinar dhe kanali rëprodhuese ku lindin fëmijët janë dy vendet në ndryshme. O, Miron, ti jesh të tonë që nëse flasën për që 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 ato. Ti mund të thuash që me plan program si mor, se ja kish me qen i rregull. Po fal, mund të thuash që ai program kish me qen marrë sa të thon vetëm për biologjinë dhe riprodhimin dhe edukata edukata se nuk thon për klitorisin. Jo. Unë e kisha rënë se vetë për shemb kish ardhur puna deri këtu lëndë zgjedhore. Jo, bre, jo, se më stinsohem, nuk jam se më morë më stinsohat. Ta shimi, jemi të edhe... Kemi nevojë për edukat fetare? Kemi nevojë. Jo, edukat fetare, edukat fetare. Edukat fetare, oj, zinë. Një fri, që shumë të folë, jam të thonë edukat fetare. Edukat fetare të bënë më pak fanatik dhe unë mendoj që do e ullin i vejnë në fanatizmi të religjës. Ama ti përdoj edukat fetare dhe njëte këpëdo mi mësu parimet, mi mësu që shmeko njeri mirë, që ato nuk vetë është gjënë të njëjta. Po nuk është në praktikë ashtu. Nuk është në praktikë ashtu. Nuk realizohet sepse ti ke në Maqedoni 30 pokilet si nuk realizohet dhe unë po pajtuam. Unë po them si do duhet të ishte dhe cila do duhet të ishte një praktikë e mbikëqyrur nga shteti. Nuk funksionon në shtetet tona ashtu. Nuk funksionon. Po ideja më e thjeshtë është hajde tash po ulemi edhe po them që tena nuk bën kur gjë. Tena nuk bën edukata fetare, tena nuk bën edukata seksuale. Po çka nëse e provojmë? Po mirë bre, po çka nëse e bojmë thirje, a e kena që të fuqin e të fjallës publike? Pa krishtë, e shpikin e të më ndojë që thirje duhet jetë për edukatën seksuale, sepse ajo është më imediatë, është ka të kërimë. Mirë, dhe dhe ajo edhe kjo minuta të marketingut, dhe do të kthehemi më njerë për të vazhduar me temën për të diskutuar, se sa jemi të edukuar seksualisht, të cilat janë nevojat të shëqërisë tonë. Kthehemi vetëm pas pak. U kthyem në studio prapë për të diskutuar, në fakt debati nuk u ndal as në gjatë minutave të marketingut, siç po thotë edhe kamermani Jon Gentonisi, që tha vetëm të sjellim kamerat këtu dhe të vazhdojmë që të ndjekim debatin këtu. Ne do të kemi edhe një herë pak sa i përket çështjes së mësimit fetar, siç ka kërkojnë këta dhe pse është pak problematike. Rita, çka kërkojnë me mësim fetar? Ta bëjmë pak të qartë. Dhe do doja që të ndaleshim shumë shkurt pak të martesa, e cila u bë një martesë virale e një hoxhe me ish nxënësin e tij. Unë e thash pak më herët në diskutimin me Paulinën, unë e kuptoj këtë idenë e përfshirjes së edukimit fetar në shkolla, në qoftë se realizohet ashtu si duhet, nuk ka asgjë problematike. Problemi është që në shoqërinë tonë, shumicën e problemeve gjinore, po ju them unë, me të cilat gratë përballen në shoqëri vijnë nga feja. Dhe e njëjta transmetohet pastaj edhe në edukimin fetar, të cilin edukim e ligjërojnë persona jo kompetent. Edhe zakonisht janë hoxhallar. Unë po flas për eksperiencën time, për atë që ndodh momentalisht në Maqedoninë e Veriut. Ne e kemi të përfshirë në shkolla. Ajo që mëson vllau im janë 5 kushtet e të qenurit musliman, janë lutjet e islamit, janë se si vajzat duhet të mbulojnë veten, janë të gjitha këto. Kështu që unë nuk mendoj që jemi të përgatitur si shoqëri për të përfshirë edukimin fetar në shkolla. Ndoshta një opsion më alternativ do të kishte qenë të jetë lëndë zgjedhore dhe kush të dojë të shkojë të marrë këtë, sepse ne
Këta bura i kemi në xhami dhe i kemi të keq edukuar gjatë gjithë kohës. Unë e thash edhe në një emision tjetër, nëse edukimi fetar do të kishte qenë zgjidhja e duhur, ne do t'i kishim të edukuar këta bura. Se zënë shumicë jemi në xhami. Sepse janë në xhami gjatë gjithë kohës, sepse çdo të premte ti i ke xhami të mbushura plot. Dhe fatkeqësisht ajo që ndodh në këto xhami është që ata keq edukohen. E kush do duhet ta legjëron të edukatën fetare? Një teolog që është i gjithanshëm, një teolog i cili i njeh historitë e feve, një teolog i cili do të ishte i gatshëm që t'i mësoj fëmijët të mos paraqykojnë tjetrin për shkak të fesë të cilën i përkasen. Kush do duhet ta ligjëronte mësimin fetar dhe çka do duhet të përmbante mësimin fetar? Donjë historian, donjë sociolog apo dikush teolog që i njeh më mirë temat do të diskutonte, a fajtohesh me mua që do të duhej të diskutonte në formën që të ikim diskriminimit fetar dhe paragjykimeve fetare? Jo, nuk ka nevojë fare të jetë as teolog, mjafton të jetë mësues i religjioneve, pra të ketë mbaruar për mësues religjioni të paktën në vendin ku unë jam rritur që është Italia, dhe Italia përmban edhe Vatikanin. Pra brenda Italisë ndodhet shteti i Vatikanit, ndodhet Papa. Megjithatë Italia vazhdon të jetë një shtet laik. Në kurrikulat mësimore ndodhet religjioni si lëndë mësimore. Ti aty mëson për të gjitha religjionet, nuk mëson se si duhet të jesh budist i mirë, hinduist i mirë, apo katolik i mirë, apo ortodoks i mirë, absolutisht jo. Mëson historikun e religjioneve, si kanë lindur, pse kanë ardhur, si na kanë shoqëruar, si kanë ndikuar në formësimin e kulturës dhe të shoqërive tona, dhe më pas mëson për razontetatin, për sekularizmin, për ndarjen e pushtetit fetar dhe pushtetit shtetëror. Pra, nëse ti informohesh dhe qasesh pastaj ndaj religjionit në mënyrë shumë më pak fanatike dhe shumë më tolerante ndaj zgjedhjeve të tjera, sepse e kupton që ai në Indi ka kulturën e vet, ka hinduizmin si pjesë të kulturës së vet, që zotria tjetër që është në vendet lindore ka budizmin si pjesë të kulturës së vet, që vendet e Ballkanit kanë ortodoksin, kanë katolicizmin, kanë muslimanizmin. Që në fakt do ta eliminonte urrëtimin fetare. Nëse religjoni, se kështu më pëlqen ta quaj jo edukim fetar me thënë drejtën, nëse lënda e religjonit do të përfshinte një dëshirë për të edukuar fëmijët kundrejt tolerancës dhe kundrejt informacionit të vërtetuar, të filtruar, shkencor, të vërtet, pra. Informacioni i filtruar, edukim i mirë fillt, ne po ankohemi që s'po edukohen mirë, atë do të thonë të edukohen shkolla. Edukimin çka po kërkojnë ne. Po pse jo? Unë mendoj që përposi këtij lloji edukimi apo edukimi seksual duhet edhe gjithashtu edukimi ekonomik. Pra, shkollat tona kanë vërtet nevojë të jenë të riformatuara në mënyrë që fëmijët që dalin nga shkolla të mos marrin vetëm një ori se si të mbarojnë integralet, po të marrin një uri morale se si të bëhen individ dhe se si të raportohen me të tjerët në shoqëri, në mënyrë që vendimet e tyre edhe një herë mos dëmtojnë jetën e të tjerëve. Miranda, na shpjegosh në shkurt se pak më herët i përmande, çka kërkojnë me edukim fetar tek ne? Dhe çka kërkojnë aktualisht tek ne? Aktualisht tek ne. Po kërkojnë me mësu kushtet e islamit, çka duhet më bëhet, çka s'do të më bëhet. Kërkojnë me mësu. Çka përfshin ato kushte me islamin, sepse po sipas fesë islame, përfshin si duhet të sillemi apo duhet të sillemi në religjion. Jo, absolutisht nuk ka. Çka kërkojnë? Kërkohet mësohet çish me bosë të vape. Është ideja. Teja. Po çdo orë mundet me kërku edhe me hec gjuhën shqipe dhe matematikën krejt kohën në shtëpi. Zona apo ma bëni pyetje dhe unë vi përgjigjem. Çka kërkojnë te ne me edukim fetar në Kosovë aktualisht me këtë mentalitet që jemi? Kërkojnë me mësu fen islame dhe çysh me marr se vape, kërkojnë me mësu duat, çysh bën edhe me fitu se vape. E plan programin kush e bën? Plan, cilën plan bën? Ne është propagandë. Nuk është mënyra që po thot Xhaki që duhet mua. Nuk kemi një ministri. Për shembull vajza, unë si kuptoj fare termat tuaj, devate se vape, nuk i kuptoj fare. Se propagandë fetare, kjo s'është okay për shembull. Kjo nuk është okay, do të propagandë fetare, po pikërisht. Po flas për një shtet. Kjo është already. Po ti po flet për një shtet që nuk është. Se po ti shte që qysh në fillim që i diskutum nga kishim pas edukim seksual fillimisht. Ne po diskutojmë për shka kemi nevoj. Kemi nevoj me u eduku. Ku? Në të gjitha këto pika ku po qalojmë dhe kemi mungesë informacioni. Qka në nënkuptojmë? Po jo në mënyrën që shkërkohet nga shoqëria të ne për momente. Ne po flasim edhe një shtet i cili e bën shtetin një shoqëria. Ne gabimi konceptual që po bëjmë ne këtu në diskutimin ton, fakti që ne po mendojmë që edukimi seksual dhe edukimi fetar janë dy simbola tjetrën. Po, që shkojnë bashkë me njëra tjetrën dhe që o duhet janë patjetër të integruar. Jo, nuk duhet janë patjetër. Unë mendoj që të dyja, ne dyja duhet jenë të obligueshme, duhet jenë të detyrueshme. Të lutem, më lër ta mbaroj atë logjikën time. Atëherë
nëse këto nuk shkojnë me njëra tjetrën, pse ne po e diskutojmë sot? Pse ne nuk po themi që ne kemi nevojë për edukim ekonomik në mënyrë që gratë të mësojnë se si të jenë të pavarura ekonomikisht dhe të mësojnë të bëjnë para, në mënyrë që kur të mbarojnë shkollën e mesme, të mos dëshirojnë të martohen, të fejohen dhe të krijojnë status duke u bërë nëna dhe duke u bërë gruaja e dikujt, po të krijojnë status duke u bërë bizneswoman, duke u bërë pavarur, duke pasur para. Pra, nëse ne do flasim për edukimin seksual, unë nuk mendoj që është e nevojshme ta baraspeshojmë tani me edukimin fetar. E di pse është e nevojshme? Sepse mund ta baraspeshojmë. Jo, mendoj që është është shumë e nevojshme, sepse te ne në Kosovë është pikërisht edukimi fetar ose edukimi islam që bëhet, që e ndalon të bëhet edhe edukimi seksual. Atëherë, kështu që prandaj te ne këto kanë lidhje kaq të ngushtë me njëra tjetrën. Ndërkohë sa i përket edukimit ekonomik, ne vetë diskutojmë kufizën se cilën epizod që kemi këtu. Do të them edhe një herë pse nuk ka lidhje. Te ne ka lidhje. Po pra, po të të shpjegoj. Po mos kishte lidhje, thjesht do të mësonin për edukimin seksual. E kuptoj, të të shpjegoj se pse ky diskutim që ne po bëjmë tani në të vërtetë ushqen këtë idenë që edukimi seksual dhe edukimi fetar kundërshtojnë njëri tjetrin. Ne jemi vetëm duke ushqyer. Nëse ne flasim për një republikë laike, për një republikë demokratike, nuk duhet fare të vëmë në diskutim se çfarë do Bashkësia Islame e Kosovës. Bashkësia Islame e Kosovës është një institucion fetar i cili flet audiencës së vet në institucionet e dedikuara. Dhe ne po flasim Kosova, për një audiencë 90%. Po, se po flasim për audiencës duhet të ndikohen nga Bashkësia Islame. Po, ne duhet të po ne jemi duke ushqyer të gjithë këtë narracion dhe ajo çka duhet të bëjmë është të demitizojmë të gjithë duke thënë që ne kemi nevojë për edukim seksual, ne kemi nevojë për edukim ekonomik, ne kemi nevojë për edukim të shumëllojshëm për ta ngritur shoqërinë, pa e ushqyer fare iden nëse duhet të ketë një antagonizëm midis këtyre lloj edukimeve dhe nëse njëra kundërshton tjetrën. Më kupton çfarë duhet të them? Ne jetojmë në vende laike dhe sa më shumë ne bisedojmë të gjë, aq më shumë i japim pushtet atyre. No, kjo nuk është tema. Me dhënien pushtet apo jo të dikujt ose jo, jemi duke të diskuton e bën të ekzistojë atë gjë. Ne po flasim, s'kemi si ti, kem Jacqueline, sepse ajo që ndikoi që të mos futet edukimi seksual në shkolla në Maqedoni është kisha, kupton? Edhe ti do se nuk do gjendesh në një përballje me këto institucione religjioze, sepse të detyrojnë, ata dalin protestojnë kundër një ligji që është përbarazi gjinore. Në Kosovë do të them një fakt shumë pozitiv që Greqia, besoj që e di edhe ti, javën e kaluar është një nga vendet e vetme e cila ka një patrikan shumë të fuqishme, e cila pranoi martesat gay. Kështu që Greqia nuk është shumë larg Maqedonisë dhe unë mendoj që duke punuar dhe duke lobuar nën rrogoz, pra jo gjithmonë publikisht, jo gjithmonë luftat tona duhet të bëhen publike, jo gjithmonë ne duhet ta tregojmë të tjerëve luftat që bëjmë. Në Kosovë, përderi sa po dëshirën që të kaloj kodit civil, i cili parashe unionet civile edhe për personat të gjinisë njëjtë, ishte Bashkësia Islame dhe Bashkësia Fetare Krishtere, e cilat bashkarisht u bën bashkë me një letër kundër këtij kodi. Prandaj pak a shumë ka ndërlidhje kjo me vetë, po do doja ta dëgjoja pak edhe Shëngyllën. Çka mendon për këtë çështjen që kërkojnë gjithmonë kur flet për edukimin seksual, më një herë ta kërkojnë një edukim fetar? Absolutisht, këto dyja s'kan bojnë me njëra tjetrën. Po na jetojmë në një vend ku sidomos kohëve të fundit feja ka marrë një hap shumë të madh. Unë nuk jam absolutisht nuk jam ndonjë fetare e madhe, por nuk jam as kundër fesë. Unë mendoj që secili se individ e zgjedh për veten e vet a don me qenë religjioz apo nuk don me qenë religjioz. Por nëse futet në shkolla, atëherë është një farë detyrimi. Ti po më detyron mua se fëmijën tëm me mësu religionin. Ajo duhet me qenë shumë zgjedhore. Për atë punë duhet me vendosë ndoshta na si prind për fëmijë tonë që janë më të vegjël, për ndryshe për derisa ata rritën, ata kanë me vendosë për vetën e vetë. Po absolutisht nuk jam pro, sepse nën kuptohet se çfarë lloj feje kemi me mësu. Qatë fejnë që po e udheqin, tan kohën që sa e vite që ne kemi shumë të pranishme në Kosovë. Që ajo feje e cila grun e lënë shumë mbrapa. Ta zgjojsh pak Shëngyllën. Kur Ministri i Arsimit është Bashkia Islame e Kosovës, e nuk është Ministri i Arsimit që ekziston. Gjithsesi unë mendoj që gjithë debatin zonë sigur e orientum. Ashtu po mendon ti, unë e di cila ministri, unë vetëm e di Paulina ku po jetoj. Jo, po jetoj në Kosovë, edhe po flas. Edhe unë nuk duhet të shmarr fëmijët tëm, edhe më mësu fen. Ndoshta me amësu atë edukatën fetare që me respektu fejnë tjetër.
E po, çka po flasim ne? Ne po flasim për edukat vetore, na nuk kemi të tonë. Po, nuk mundet me Po pse more po i qit i këto? Sepse jemi një shoqëri ku në 10% janë duhet dyshysh me jetë ma shka njerë po për me je, po sot e kam qudit. Ju jeni të qudit edhe unë për shëngyllit, mendoj që shumë e nevojsh me edukata fitore në shkolla. Pe kresht, për mos me pas raste të tila, se që përmendet më erët, ku vajzave shumë treja, ju shpërlajt truri. Për shka është, dëndalemi shumë shkurt. Si e pat një martesë të tillë ku deklarant thotë unë kam martuar me ish studentën time. Fot, nuk ishte epsh ose pasion, ishte për strehim. Ajo edhe humanizmin, si më thonë, ajo s'do diskutojmë. I qëtë pislëk edhe humanizmit. Po sepse më përpara si pas krizë islame, ajo s'do diskutojmë, por kjo nuk më thonë. Më përpara e që dhe që nashë pse hoxalar nuk është humanitare nuk e martojnë pra një grunë moshë matë madhe. Ja, po tregojmë prej ku vjen ajo. Ajo vjen prej Kuranit, i cili shumë shpesh tregon që burrat kanë qenë të lejuar të marrin më tepër gra, që gratë në kohrat e atëhershme kanë qenë të vetme dhe kur kanë qenë të vetme kanë qenë të dhunume, kanë qenë të lëna jashtë dore dhe për mbrojtje nga burrat të tjerë dhe për t'i marrë në mbrojtje. Ne duhet burra që t'na mbrojnë nga burrat të tjerë. Pra, nuk i themi dot këtyre burrave dhe mos na. Këta burra që kanë marrë më tepër gra janë quajtur humat sepse kanë shpëtuar një grua e cila nuk ka qenë e mbrojtur dhe e sigurt. Të flasish në këtë shekull, po ai hoxha sot jeton, edhe sot e ka kry këtë vepër, kështu që të kesh një narrativ të till në kokë edhe një mendësi të till se ti për mua është tragjike, unë është primitive nga vendi ku jetoj. Është primitive. Do të fakt të ndalemi pak edhe të çështjet e tjera, të mos ndalemi vetëm te feja, për të folur edhe për pasojat e mëdha, dëmet e mëdha që përshkaktohen si mungesë e informacionit për liritë seksuale, si edukim, si kuadër i edukimit seksual. Pak para disa ditësh në Kosovë u lajmërua një përdhunim brenda familjes. Burri kishte përdhunuar gruan e tij. A ka përdhunime brenda martesës dhe pse neve na duket e çuditshme? Po ti shije, janë nuk e di nëse guxojmë të transmetojmë, të shfaqim edhe këtu në ekran që ti shohin edhe qytetarët, të gjitha komentet kanë qenë rreth 1000 komente, po për çfarë arsye martoheni? Çu ka përdhunim brenda familjes, brenda gruas, brenda çiftet? Fjalën jo, shqiptari nuk e kupton. A ka përdhunime brenda familjes, brenda çiftit ku flas? Dhe a është përdhunim ta shërojmë edhe një herë nëse ndodh në motel? Sepse gjithmonë këtu diskutohet, ja, këtu po shihet. Qysh morën nga burri, hey, Po, edhe në motel është përdhunim. Që ky lidh sabotohet për okay, skalive. Nëse kemi vënë skalive, nëse ke skalive, kjo është është përdhunim. Është kaq. Martesa do të përçatu, do të martesa përçatu bëhet. Është një video fantastike që qarkullon me çajin, që ti shkon i ftuar te dikush, ai të fton për të pirë çaj dhe të thotë do çaj dhe ti thua jo, unë nuk dua çaj. Dhe zakonisht kur shkon i ftuar te diku dhe ti refuzon çajin, tjetri nuk ta jep çajin me zor. E njëjta gjë vlen edhe për marrëdhëniet seksuale. Pra, unë mund të kem ardhur me ty në hotel, motel, dhe në moment të fundit ti më thua mua do çaj dhe unë them jo, nuk dua çaj. Ti çajin nuk mund më japësh me zor. Mua çajin mund më japësh vetëm nëse unë kam thënë po. Pra, imagjinoni, kuptojeni çaj është një metaforë dhe imagjinoni që në vend të çajit ka një akt seksual. Pra, çfarëdo lloj veprimi seksual, jo vetëm penetrimi, se marrëdhënia seksuale nuk është vetëm penetrim. Çfarëdo lloj akti seksual apo akti i kryer pa dëshirën e personit tjetër është dhunë, pik mbaroi muhabeti. Çfarëdo lloj gjë të ke ndeshur, të ke thonë, ku ka qenë, edhe brenda burrit dhe gruas, edhe gruas duhet i kërkosh miratimin, edhe gruaja një ditë nuk do ti nuk mund të kryesh marrëdhënie seksuale me gruan tënde nëse ajo nuk do. Ajo nuk të përket ty. Ne duhet të kuptojmë që një partneritet mund të ekzistojë kur ne nuk i referohemi më djali im, gruaja ime, shtëpia ime. Po, ai është një individ tjetër. Ajo nuk është gruaja jote e jote. Ajo është një grua tjetër e cila ka vendosur të lidh partneritetin me ty. Dhe ky çift do ekzistojë vetëm ne nëse respektojmë unit dhe diversitetin e njëri tjetrit. Pra, kjo nuk na përket. Nuk na përket. Edhe kjo mos kuptimi i fjalës jo, sepse në fe nuk e din qofse e mbani mend ka qenë një video Elvis Naçit, e cila u bë shumë virale në rrjetet sociale, ku ai thonte nuk dua ta citoj sepse nuk e di saktë si e ka thënë. Parafrazoj kështu. Po nëse domethën ti refuzon burin tënd në shtrat, ty të mallkojnë engjujt edhe nuk e di çka, dhe vetë kjo ide aty të
të bën të mendosh që gruaja jote është një objekt cilën ti mund të bësh. Po burri normal që të tracon nëse ti refuzon, kështu diçka ka qenë, po e parafrazoj. Po nuk e di, po ashtu diçka ka qenë. Ti ke një një kur ti thua burrit jo në shtrat, të mallkojnë. Ti është në vegël, je një makinë riprodhuese e cila shërben për vazhdimsinë e species dhe në pushtetin patriarkal kalon nga babai, i cili do vendosi me kë do martohesh ti dhe ti do vazhdosh jetën tënde si shërbëtore. Po pse gratë, po pse edhe gratë në konforme e pranojnë këtë lloj dhune? Tu duke përfshirë këtu edhe ngacmimet. Po sepse nuk ka edukim të mjaftueshëm që e para punës ato të identifikojnë sjellje të dhunshme. Xhelozia nuk është dashuri. Nuk është dashuri. Përndjekja kur një dikush të përndjek, të shkruan dhe ti i thua jo, nuk është dashuri, nuk është që ai po vdes për ty dhe të do. Në shoqërinë tonë, këto janë shfaqje dashurie. Është idolizuar burri ideal ose mashkulli ideal, ai që të përndjek, ai që ka më qenë më i fort në të folur, pastaj më i fort në të folur fillon bëhet edhe më i fort fizikisht pas një kohë sepse duhet ti të mësosh vajza, duke duke mësuar vajza. Edhe unë shoh në TikTok, jemi të rritur kaq. Marrëdhënie toksike janë marrëdhënie që ai mua më kërkon ku jam, ai mua nuk më lë të dal me shoqet, ai kërkon të shohë si janë veshur unë para se të dal. Dhe shoh vajza që promovojnë këto sjelljet e të dashurëve tyre duke thënë që ai vdes për mua, ai më do. Kjo problemi vajza kërkon modelin e babës. E kërkon edhe jashtë. Fatkeqësisht ne vajzat tona kemi mësuar të kërkojnë modelin nart e narcizit, të narcizisë. Sepse ashtu jemi rrit. Dhe kur ato e kuptojnë që është një mungesë e një edukimi, një edukimi apo nuk mund të vesh sfumunde me ndasit prej komentit që po e shoh. Nëse mundi me pas të ndalesh. Çu mundet kjo punë me ndosh. Çu di burrë dhunon grun. Çka s'poni njëre që kjo është pjesë e bashkëshortësisë, se nëse del burrë me tjera kapne atë pisë rast në mburg, shonë njërin lënë rahat. Edhe veç, po më i me imaginu që me këtë mendim, me këtë mentalitet, është pjesa më e madhe e burrave. Po dhe unë të kësha dash të dalim këtu të një tjetër fotografi që u shfaq pak më e foto mbrapa. Unë kam bërë një, do me thënë të Mollë Kuqa, kemi bërë një kampanjë për ngacmimet në rrjetet sociale. Dhe ajo që kemi bërë është që pjesa e pare ekspozitës, kemi bërë dy ekspozita, njëra ka qenë me, kemi kërku nga vajzat, të na dërgojnë mesazhet ngacmuese që ato i pranojnë në internet dhe të njëjtat i kemi ekspozuar në qendër të qyteteve. Dhe normalisht burrat kur i shohin ato thonë, po çka keni nxjerr kështu në qendër të qytetit, ndërkohë janë ata që gjatë gjithkohës shkruajnë në rrjetet sociale. Kjo është një tjetër fotografi. Dhe kjo ka qenë pjesa e dytë e ekspozitës ku ne nëpërmjet një ilustratori kemi tentuar të japim mesazhe se si gratë trajtohen në rrjetet sociale. Kjo fotografi është ndalë një burë atëherë mbajmënd dhe më ka thënë përse promovon Pornhubin në qendër të qytetit. Dhe unë i thash nuk shkruan aty Pornhub. Vetë fakti që ti e njef fotografin ose e njef logon, është faj jotë, nuk është faj imë, unë nuk promovoj asgjë që ti nuk e nje. Sepse kjo është pisët mundja jote që e ledzon këtë të shumë, jo ajo që ka themon. Sepse ku shkruan tregoj asaj botën, jo botës atë, sepse shumë fotografi, ne kemi pasur rastin Telegram që është ngjajshëm, rastin Dhoma Publike, më falni, që është ky grupi në Telegram që ka pasur shpërndarje të fotografive të grave edhe të miturave, edhe që kemi sot dy të dënuar, prapë kemi të dënuar për pornografi me fëmijë dhe nuk i kemi të dënuar për atë që kanë bërë, po gjithsesi, sepse nuk ka në Shqipëri për shkakun nuk ka ligj për ende për krimet kibernetike. Dhe ne është bërë në shkurt të vitit të kaluar. Okej, dhe ne jo. Domethënë pas rastit të dhomës publike u vetëdijsuan edhe politikanët që kemi nevojë për një ligj edhe dhuna kibernetike një ecë vepër penale. Doja të ndalësha pak të ngacmimet seksuale që ndodhen edhe në rrugë, edhe në vend të punës, edhe kudo të kërkesat për ta mbizotruar trupin e tjetrit. A janë edhe këto si pasoj e një edukimi, mos edukimi seksual? Shëngëllë... Më duke që qdoj dyti mashku në Kosovë, në Prishtinë, është i frustrum seksualisht. Këtë kohë. Do të të... është... E pa imaginushme, të zhveshin me sy, o shumë normale, se unë po mendoj që për dhe përse cilën femër është, o shumë kratësi kur e shë që je e pëlqyeshme, sepse është nevojë se cilit prej njerëzve. Do të thaj për famën, do të thaj për njerëz. Po do të thaj për të gjithë njerëzit, jo vetëm për gratë. Meshkujt beso nuk ka kënaqësi shëndë, jo me kështu fjalë edhe me të këshyrë edhe me me të prekëse. Aq pak të edukuar. Nuk bëse eksagjero se nuk hyn andena. Eksagjerove. Jo, po e sharoj pak për shikues që janë këtu në andi. Mirë, po secili çdo i dyti mashku mu duket që është i frustruar seksualisht, sepse zhvesh me sytë e tij, edhe ndim veten cullak midis rrugës. Sipas analizave të mia, burrat
shqiptar, flas për shqiptarët, se unë këtu në Shqipëri veproj, edhe në Kosovë. Të gjitha ta bura që kanë qef, gratë, të cilat janë shumë të zhvilluara, para dhe mbrapa, unë mendoj që ata janë bura të cilët nuk kanë kryer marrëdhënie seksuale dhe nuk ja kanë haberin se çfarë do të thotë të kryesh marrëdhënie seksuale. Dhe edukimi i tyre i vetëm ka ndodhur nëpërmjet Pornhubit dhe ata mendojnë që çdo grua është si ato aktoret e filmave për adult, të cilat paguhen, aty është një staf i paguar dhe janë filma për të argëtuar. Pra, i bëj thirrje të gjithë atyre që na dëgjojnë që kur të shohin Batmanin të mos duan të bëhen si Batmani, kur të shohin Spider-Manin, jo të gjithë duan të bëhen Spider-Mani. Njësoj dhe vlen dhe për filmat për adult. Prandaj na duhet edukimi seksual që këta burra mos ta shohin gruan si objekt si në filma porno, kur gruaja është e super eksituar, super e abuzuar, është e gatshme për të gjithë burrat që vijnë aty dhe narrativa në filma për adult duhet të ndryshojë sepse do të filma, më fal, mbaroj, xhirohen vetëm nga burra për burra. Për burrat. Pra, bota ku ne jetojmë është ndërtuar nga burrat për burra. Dhe nëse ne duam të jemi të suksesshëm këtu, shikoni si jemi veshur. Jemi me xhaketa, jemi me jeleka për të treguar që jemi gra autoritare, sa autoriteti në vendet tona i përket burrave dhe jo grave. Paulina, do të thashë. Po do më ndal pak edhe të një pjesë tjetër shumë e rëndësishme e edukimit seksual për cilën flasim pak e gati hiç. Është po. Ha, vazhdo. Është ky aspekti shëndetësor edhe gjithmonë. Do ta themi edhe pak aspektin shëndetësor, po vetë doja të lidhja është këtu. Nëse mungon ky edukimi seksual për fëmijët ton, ata po mësohen nga këto faqe, nga këto vende që ekspozojnë gruan si objekt dhe pastaj bëhet edhe një lloj dhune. Prandaj a kemi edhe kaq shumë dhunë? Me që po mësohen vetëm nga faqet e internetit ku ajo ku se çfarë ti jan trajtohet si objekt dhe dhunohet dhe bën nga një regji. Ore, në të gjitha hapësirat ku gruaja ekziston, ajo stigmatizohet dhe stereotipizohet, anatemohet. Është një qytetare e kategorisë B, nuk është në nivelin e njëjtë të burrave. Ja burrat dhe pastaj jemi ne. Por ndaj na duhet një media, është media që të viktimizon, është familja, është shoqëria, është policia që nuk e merr përsipër kur ti shkon të bësh denoncim. Sigurisht ata mendojnë se sigurisht është gjuaja, ai të do të madhe. Pra, kemi gjithë këto faktorë të cilët punojnë kundër gruas dhe është shumë e vështirë për gruan e vetme, e pa edukuar dhe jo e mirë informuar, por të zbojë zgjidhje. Por ta kemi parasysh edhe djemt, edhe sidomos fëmijët e vegjël abuzohen seksualisht nga këto ankesa informacioneve. Do doja të ta lidha me temën e shëndetësisë sa përmbyllim pas së emisionit edhe me dëmet shëndetësore në një mungesë seksuale. Po lutem. Fatkeqësia më e madhe është që sot po ndodh në shoqërinë tonë është që aq keq janë ose jo keq, thjesht janë të edukuar hiç në këtë pikë, sa edhe një buzëqeshje, edhe një mirësjellje, edhe një sjellje shumë normale të një gruaje ndaj një mashkulli, mashkulli e merr si ftesë për seks. Mendoj që këto ta sqarojmë njëherë mirë. Nëse një grua jo buzëqesh, nëse një grua po, është thjesht edukatë qytetare, nuk është ftesë për seks. Ta sqarojmë njëherë mirë këtë gjë edhe jemi okay. Çdo parashitje një gruaje jashtë apo veshja e saj nuk do thotë e ja ngacmon e ja ngazunon, sepse ne veshim për veten tonë dhe kjo është një mendim bazik. Ata them ata anekdotën e atij zotrisë, i cili tha që një djalë gay më ka ngacmuar dhe unë i thash si ishe veshur? Si ishe veshur ti? Si folja që do ngacmoj? Çfarë bëri ti që ky personi të ngacmoi? Se kur gratë ngacmohen seksualisht ose dhunohen seksualisht. Po çfarë është parë? Çka ke ishe veshur, ku ishe, ç'a bëre ti, ç'a i the, e pe ndryshe, diçka ke bërë ti se nuk të përdhunon kot njëri. E njëjta vlen edhe për burrat, nëse ngacmohen nga burra të tjerë. Çfarë kishit veshur? Si u theu ngacmuat? Ku ishit? Që u sulmuat? Po, që u sulmuat. Sa i buzëqeshët atij personi tjetër, ai shkelët syrin, a mos ishit të mikluashëm? Që i bie që ja pasas totalisht. Që i bie ja pasas. Do doja të ndalim vetëm pak në aspektin shëndetësor nga mungesa e informacionit të edukimit seksual. Paulina, duhet të thëmë disa gjana. Në Kosovë, thuhet që mosha nga 25 vjeç deri në moshën 35 vjeç janë kategoria që përdoret më së shumti stimulant seksual në Kosovë. Pra i bie që një mosh relativisht nuk ka nevojë të përdoren ato stimulant dhe kontraceptive nga ana e grave që po përdoren në fakt kontraceptive
janë kontraceptivët emergjent, ata të cilët po përdoren në formë të pakontrolluar dhe rreziku i tyre është shumë i madh, sepse është fare qartë e përcaktuar se ato duhet të përdoren brenda 72 orëve pas aktit seksual të pambrojtur. Por duhet të përdoren? Dhe çfarë ndodh, thot një mjek, kam pasur një paciente e cila 7 herë brenda muajit ka përdorur kontraceptiv emergjent, gjë që sigurisht se nuk është edhe nevojshme, sepse këtu tregon që kemi mungesë të edukimit. Pastaj ne flasim aq shumë pak për ciklin menstrual, performancën si duhet të sjellin vajzat pas ardhjes së ciklit menstrual, ndrimit të atyre pecetave higjienike, mbajtjes së higjienës personale dhe sigurisht edhe infeksioneve dhe sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Për human papilloma virusin, që tash në Kosovë kemi edhe vaksinën, flitet shumë pak dhe në faktin në anën tjetër i kemi prindrit që janë shumë pak të informuar edhe refuzojnë ndoshta dhe mi vaksinu vajzat e vogla, vajzat e reja, në mënyrë që ato me imbrojt nesër pas nesër prej kancerit të qafës së mitrës. Pra, edukimi sikur është qelsi i gjithçkaje. Edukimi edhe nga media, edhe nga shkolla, edhe nga shoqëria, edhe nga gjithçka tjetër. Dua të ndalem pak zan te kjo pjesa e mbrojtjes, sepse edhe kjo është stigmatizuar dhe ne kemi burra të cilët nuk duan të mbrohen gjatë aktit seksual dhe këtë e pësojnë pastaj gratë. Un kam dëgjuar për një rast në Maqedoni që nuk është një rast i vetëm, por ndodh shumë shpesh, të një vajze e cila kishte lindur 3 fëmijë. Dhe ishte diku mosha ime 26 vjeç, 27, dhe në këtë moshë kishte 3 fëmijë sepse partneri i saj nuk pranonte të përdorin asnjë lloj të mbrojtjes, saqë vajza u detyrua në fshehtësi nga partneri i saj të shkojë të kërkoj një të vendos një prej mënyrave spiraleve, si u thon, të mbrojtjes së përhershme për fëmijë, thjesht sepse partneri i saj nuk lejonte. Dhe un kam parë shumë stigmatizim të kësaj. Un kam parë shumë burra të cilët janë kundër mbrojtjes sepse konsiderojnë sikur janë më burra nëse ata kryejnë marrëdhënie seksuale brenda çiftit. Pikërisht. Edhe një fakt ta themi, se për shembull në vitin 2018 në Kosovë janë regjistruar 65 lindje të foshnjëve nga nënat në moshën 18 vjeçore. Sa? 65. Edhe të ne ka një rritje. Edhe të ne i kemi një rritje. Edhe kjo është një problem tjetër. Edhe kjo është munges, vedijes, e vetë mbrojtjes e tjere tjere. Edhe duhet të themi që duke qënë që sot të rinë dhe të rejat, pra zhvillohen më herët, edhe mardhënjet seksuale fillojnë më herët. Munges e informacionit, dhe rejat e informacionit, dhe ajo gjë që duhet të themi për prindërve është që mardhënjet seksuale në moshë të hershme deformojnë rritjen dhe mirëqenien e fëmijëve tuaj dhe mund ta rrezikojnë edhe me jetë. Kështu që prandaj është abstinimi në moshë shumë të hershme është e shëndetshëm. Është nuk e rrezikon jetën, edhe detyrimisht duhet me u martuar erë. Ose duhet të bësh një kohë tjetër. Ose duhet të bësh edhe në aspektin social, edhe në aspektin shëndetësor. Kam në një bisedë me një arsimtare të biologjisë më tha, pasi kalojm kapitullin e riprodhimit në klasën e 8 e kemi ne, vajzat janë shumë më të vetëdijshme dhe vetë pranojnë, do me thënë nëse për para ligjërimit të këti kapitulli, vajzat kanë synim të kenë të dashur, të martohen, të fejohen, sepse ka filluar martesa të realizohen në një moshë shumë të vogël, të paktën në Maqedoni, nga 18 vjetë edhe 16 vjetë e ketë lejuar me ligjë, kështu që ka filluar të jetë si një farloj ideali ajo, të martohesh, të fejohesh. Profesoresha në fjalë më tha që pas ligjërimit të kapitullit, gati të gjitha vajzat ndryshojnë mendje, sepse kuptojnë se çfarë pasojash do të ketë një shtatzani e mundshme në... Këtu po dalim të edukimi. Duhet marrësh nga filmat, nga teatri. Po dalim edukimin e pasur. Pse teatri është i rëndësishëm? Se ti po të shkosh në teatr, dhe do të këtë në teatr, do të ketë një shfaqje shumë të bukur ti, edhe nëse nuk je edukuar mjaftueshëm, prapë se prapë, në përmjet artit, do e marrësh mesajin dhe do vedisohesh. Pra ndaj, edukimi duhet jetë holistik, sidomos edukimi seksual, duhet të vi ku do nga të gjitha anët, në mënyrë që këta fmi të bombardohen, këta adult të bombardohen, se shumë e rëndësishme që të edhe trajnohen, edhe prindërit, po edhe edukatorët, edhe ata duhet të punojnë me stigmën e tyre. Sigurisht, shumë e rëndësishme. Duhet të shironin veten e tyre nga frika dhe nga stigma që kanë ky sistemi i turpit edhe i ankthit që i bën përgjithësi shkolla. Unë ka pas edukim fetar, nuk ka rezultuar ashtu si kam prit, nuk kam pas edukim seksual, edhe unë kam hyrë në të dy lidhjet e mia më të gjata që i kam pasur, kam hyrë seksualisht e papërgatitur dhe pa njohuri. Gjë të cilën nuk e di se si kam shpëtuar në thojza po e them, pa pasoja.
Gjithsesi, unë dua të ndalem pak te resurset se ku mund këta fëmijë dhe këta të rritur të marrin informacion. Unë e përmend në çdo intervistë që për mua Tabu Blogu ka qenë një prej vendeve ku unë kam marrë edukimin seksual. Mua Jacqueline më ka eduku gjatë pandemisë me video që ka bërë në YouTube dhe të cilat janë ende aktive. Prandaj kemi sot këto dhe kemi nderin që të diskutojmë këtë. Të gjithë ata të hyjnë dhe të lexojnë më tepër. Unë po tentoj nëpërmjet edhe profilit tim, e kam thënë disa herë sepse ju më keni thënë gjatë gjithë kohës që ti nuk del nga ky emision pa biseduar për seks, po unë tentoj edhe platformat e mia sociale të shfrytëzoj ndonjëherë për të dhënë informacion, saqë them ndonjëherë edhe jetën time seksuale e bëj publike thjesht për të dhënë informacionin se si persona duhet të mbrohen. Ndërkohë që kam pasur fatin të kem një partner i cili ka pasur më tepër njohuri se sa unë. Dhe ndoshta ai më ka edukuar mua, kur në fakt duhet të ishte e kundërta. Unë duheshte të jemi edukuar si vajzë për veten tënde, për veten time fillimisht dhe për trupin tim. Kam parë një video, ndoshta e ke bërë shërti ti Jacqueline, ku thot merri një pasqyrë dhe shihe organin tënd gjinital, sepse vajzat dhe gratë shqiptare nuk e din asë si duket një vagin, një vulf, nuk e din që ka tre kanale. Nuk e din gjërat bazike. Eksplorojeni trupin tuaj. Unë e di që zakonisht ky mesazh jimi merr komente, po ju doni ta nxjerrni publikisht e tjera gjëra që na degeneroni në gjashtë. Gratë duhet pak më tepër të fillojnë ta duan trupin e tyre. Jo vetëm gratë, jo vetëm gratë, por edhe burrat të mësohen me një edukim seksual. Ne jemi ne vetëm ardhëm në fund të emisionit dhe ishte një temë që për mua edhe unë e konsideroj si shumë të rëndësishme që të diskutohet, jo vetëm një emision. Po sigurisht që do ta diskutojmë përsëri sigurisht. Ne ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju themi që të mos ta kundërshtoni edukimin seksual sepse është shumë e rëndësishme, ashtu si për shëndetin, por edhe për raportin ndër njerëzore, që sa më shumë të bie dhuna në fakt dhe që të jemi më të sigurt edhe në shtëpitë tona edhe kudo jashtë rrugës, jashtë shtëpive tona. Ne ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju themi natën e mirë deri në javën tjetër.